je konti, baba, konti. I qatë e nga të shi. E po lirë më cesh bukur kjo. Cej më bere me, cej më pollet me. Kusht më mba një dopë, cej më pollet. Po si më cej të pollet më, cej lafos këshu. Ne të pollet, ne të lindëm të nasilësh gëzim. Jo të nëna helmosh. Qarë gëzimi me? I vetëmi gëzim që njën jetën ti me është gëzimi hidraulikus. Njën dojnë gëzim tjetër. Që kur kam lindur, vetëm fjallën borç, my man. Ik merë borç aty, shiko se mos po kalon të këto sofka ti marimi 500, shiko gjaru stemin ti marimi 100, borç, borç, borç. Në mirë të ma kishit dhe në edhe emrin, borç. Nja lafos e këshu dhe, nja lafos e të e ke gjuën shumë të rende e ke gjuën. Qartë të lafos me, qartë të theme. Nga i gjetë e këtë vullumbur me, nga i gjetë e këtë baba. Po si më vullumbur për baba në lafos e ta shu, a ju i miri i kej që është babaj ten. E edhe qeni që është, qeni e ben i fëmi. I të gjithë një mëndoj që fare. Vini mua një avaz gjithmonë, i këtë ti mërë bërë shti, i këtë e më dërgonë mua. E di se është puna, i këtë dil njerë me shokët, e birë se mba se qetësoesh. E, me ndjej, ku të vete me shokët unë me? Ku të dalë me shokët? Shokët e mi kur fusin dorën në gjep, e nëzirin dojnë të shkoqyrë. Po unë, kur fusin dorën në gjep, vetëm mi shpreke. Qartë të nëziru? Qartë të zemru shokëve? Ska me? Viri nga i gjejt e këtë budala me, qartë të gënjehu me? E mos vashë. Qartë të gënjehu këme nga flokët me? Sa i s'ka një qinë që s'ka, ta tundësh. Se i ku me ndja, i se dojnë kifare. Na, more, Piro! O, Piro! Piro! Piro, edhe këte emrin Piro, nuk e duroj do të fare, po fare, e digjova dhe njërë Piro, do të androj. Digjo? Do të vendos emrin Piruna, Piron, ka gjdo gjeve të Piro. Digjo, mama në të befsha, që ta kemi vend si Piro i e Piri. Piro i kujtme? I e Piri. E unë jam Piro i e Pirë, du t'jam. I këtë cemi shmendët fare, në shmendët. O, boq, na gjeti, bo, si qari kemi berë neve këti, ne fukaren kemi qenë të rjetën, fukaren jemi edhe tashi. Tashi ka filluar në i logarit lejkat këj. Le që s'ka faj djali njërë që është në moshë, nuk ka faj djali. Bo, bo, shpiru bande. E more. Kështë i lanë këto shkallë këshu me, i lanë të rujtë më në thevaturin të shkallë. E po unë i lanë shkallë të rditën, laj e fshi e shikon nga dritarja, unë të qërë të bej. Po qërë bera, i që të thonë, lava fshiva, asgje. Po që të do presi marikin e sa të vinga Seleniku, kërko me borç, kemi një komëshin këtu. Po ku të kërkoj borç, ore, kemi lanë neve vend për të kërkuar borç, në termë halën kam kërkuar borç, kam filluar njërzit të talen me mua. Isha që parun po vinja në furi bukës, edhe ishte Elisabeta me gjinën, gjona. Elisabeta Kristak? E, ajo. E qartë ishte? E, i thoshte tani, Elisabeta, i thoshte gjinës. Na me gjinë i thoshte, po si kur unë i thoshte të idhem në pishin, e të jem gati duke unë bytur, i thoshte, kush do më shpëtoj mua i pari buri? Jo, me i thoshte gjina, ty do të shpëtoj i pari a ju qike li ka borç. E si kush të mbytëshe me, se këtu më nga tëra Elisabeta. E pa Elisabeta më të thonë. E, filluan pasaj të qeshtin me mua, u bera, po ti, ty mu bera. Po përdo, da që ke mund të tamar për lisha të apësas për dhe. Po të ti qeshtin ato qesht dhe ti me. E, oj. O, andere ti, po në s'kemi pishin, qëta plasi. Të kishi mund në mbytëshe i pari. Bo, bo kur su gjetë një flamosur pun për ty. Po qartë të bebe, la vazhjirë bre, kamarjirë. Kamarjirë. Shiko kë ganimi klubit sajrë që i kaloja ndejun bre. Po më shiko si kur janë femra me bukur e korqës me këndonë kur kaloju. Qa kaloja ti dhëtë mua? Gole, 700 dhëtë mua. Pasja këse i kokën iqë. Kaloja të nesmen, gole, 750. Iqë me se këse i kokën iqë. Pika ti. E, po e me më thot për lejke që do ma të rogë, që bebe kamarjirë. Po e, po të thot për kamarjirë, qa? Po e, po kam Lembrat, putolat, shke buti, se të mora të pëtëve për dhejnë. Mjadë, mjadë, mjadë. Sama me të bja shumë tani këtu, po të temë. Më tregon mua ti. Oj! Se se kam gritur zeri, po bit njërë. Moj të të pyës, ku është këtë gomari që seshtë? Që nga është, mo, që nga është? E ardhi këtu, alurit i mire mirë, edhe iku, kërcit iku, tashi, kam zire një gjithë tjatër, tashi do të ndroj e imbrin, po si, nuk i pëlqen Piro. Po vim të aver Pirdu. Po të ta marrë atë përlejshë, ta pëtash përderi, do të bëhaj buk nga jati, e? Po qërë buk nga jati, mo mja ma hape barkun edhe ti, ku ke pun ti mo i flamosur. Po shë bëj me secën puna time, nuk ka pun për mua tani. Ti e diq pun ka mu, nuk e cën zanati tim. Po se diskutuar me ti. A pik, a ti thua ja marangozë, ta engër të mortja, e kur vjen puna për të ngullur një peronkë në mur, vjen a i ngull Abdullaj, po ti. Po, s'ko ngulluri, po mëson ti për ngulljet mua, ta shi. Le që ky, po ky, po ky të kanë gjartë ty me i të birë. Po si. Po si me merdi një klub, po pinja njëllë në konjakun atje, më dha, o lejshko, më dha mua, o i vere mostur, qash më thanë si të qokve me. Mora i konjak tjetër për ta regulluar që vete se nuk e di se shdo benja, po të të Dhe të kja ty të kanë gjarë. Pasaj më tha, kuj ka ti të parë me gaqë, më tha mua, më zuri këshu minjanë, në me sekundë, më tha, folin qik djallit, tha të shi, të meret me dojnë femër, se i kanë plasur hormonet të shumë në vrikë, tha. Pika, po si ti themi djallit, apo ti themi zero, piro, një qupkë, zere, shpejto. Po, kaj me,
E s'o një kokën këj berem liu. Jepi ndonjë gjë për të ngrenë, se e ka vrarë stomakun konjaku. Jepi, se ishte lokal dhe tani. Piro, piro? Qarë, piro, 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 piro. Nuk të të ndoj jepi. O muske, o gomari babit, o budalaj babit. Një gjosh të ndoj. Një të piro. Dilje dhe da. Ku të vete? Qiko për do i qupë kandej. Kape, thuaj dy lafe, se ty s'tu mungon goja. E, ku ta qoj? Vere mosura sa se na turpron. Ku ta qoj? Edhe jepi një akullore, puti kraun, edhe... Shiko, jetët të demonstru, bërë me neve të shi... Ajde, gjon me, jepi akullore, thot, me qartja japa akullore nën ma, ta pëti thema ti akullore shicit, mi shëno dy akullore, se s'kam leka. Ti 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 sjelu në vonë. Po ta ma vitje këtë qëhet ti ti vi rotull, e? Po ti merë borë shtetja dhe pas parketi, merë borë që gjati ti zdo marë, është ti pira... Po shtetet marë, no, e ke par fletore tona, ti kemi tri fletore plot me bërgja, qartë ju themun, apo e kam unë emrin piro e jemi shtetë me vejtene. I këta shizë e më kemi shmendur, Kujtë si kemi marë borç në veme? Kujtë si kemi marë borç? Kemi lënë neve me një ripa i marë leka borç? Ta shi ne tërkur që si kemi marë borç? Ta shi do vazhdoj me po gradecin. Që? Ja, me bravo, me ndje femër t'i gjotë keshe, babi. Do marë shë urgentisht fugonin, do lisesh për po gradecin. Qara, të marë unë fugonin? Do me qarë ta marë fugonin? Kaj që do la e jebë? Po së mësove një si babi beqeresh. Do futesh fugon ti. Do qikosh a rejsh fugonat ati. Kush është mishë ndoshi, gata, ipti, qëndronoj, to ta arit juaj. Po bëjë që kësë gjuarë të barë, s'te kapaj, ja është pëtove biletër, do t'i thua është gonit, me tha babi, gori ka sapi. Pa. Me tha babi 250.000, sa të ma rogën, i ke lekit atje. Qa rogë e lafos këmë? Qa rogë e të marrë shtio, i flamosur? Ka që këmë marrë, jebre, pa i diko ne punoj, po s'punoj unë, thua e do ma rogë, thua e të marrë. Jemi tjo. Që kështë është shumë i mevshë. Unë i mevshë, po gonja ka rjedhur fare, ma, e diti apo jo, ma? Diqë? E kush i ka thënë një këngëtar, edhe ka lënë kasapanin edhe ka filluar të bëjë album me këngë. Gjitore, po të pambaruar albumin e? Thoj, këngën e fundit e keme babi, thoj, do të bëjmë duet. Veri ca nga to paridhalqe nga e se ishtë këllëshuarë, e diur. Ta paridhalqe ka sa kërnatë se mere është i bëjmë në drejke. Po su bëjmë, ja ku e ke po gradeci, një apësht. Si të tha babi, gjeja të shoferin e shëndoshë. E, u, sa të rend